Nderuar kryetare, ministre, kolegë deputet, kam bërë populistin kaq kohë, kam mërzitur edhe Netën edhe Pandin. Keq kam bërë, vajta ndava unë njerëzit e zakonshëm nga elita e bujqësisë, pastaj nxita mos besim ndaj tyre, në fakt ata nuk i njeh kush atje ku jam shehur, tek interesat personale, ngrita popullin e bujqësisë nga kokulur në fush lartë, në filmat e sotëm, veçanërisht në Facebook, duke ulur poshtë elitat film bërse të tregtarëve, bëra edhe më shumë kur nxita mosbesim ndaj institucioneve e rregullave të lojës, që nuk janë as të shkruara as në tregje. Më keq akoma, e solla të gjithë në një platformë konfliktuale që ndan buqit prodhues nga një grusht tregtarësh bërë bashkë në një kartel rreth e rrotull buqve, rreth e rrotull elitës bujqësisë. Kaq keq kam bërë. Tani do bëjmë realist. Pra i person, deputeti e ka të pamundur këtë, ka si qëllim votën e drejtë e pa lek, që pranon situatën, gjendjen më mirë, siç është, dhe i përgatitur të flasë apo trajtojnë përputhje me rrethanat çështjes. Fillon me jemi mirë. Jemi mirë. Bujqësia po rritet realisht. Kjo nuk është normale. Është e jashtëzakonshme. Edhe pse gjithë bota çdo treg në të ka dy vite të mira që veç në ushqime nuk kufizohet si kërkesë, nga uria deri tek siguria ushqimore dhe si ofertë pra prodhimi, ne po rritemi. Dhe kjo nuk ka ndodhur më parë. Veç tani po ndodh. Rritja ekonomike e tremujorit të parë për bujqësinë na e konfirmoi këtë. 0,01% plus ishte për në një krahasim pa kuptim, të pa drejtë, tremujor me tremujor të njëjtë. I pari i këtij viti me të parin në vitin që shkoi, kur duhet ishte i pari i këtij viti me të fundit të vitit që shkoi. Fiks me atë tremujor që nuk ka prodhim, por ka shërbim në fushën e ar. 3% më shumë jemi rritur krahasim me atë të shërbimit, dhe kjo nuk është normale, por e jashtëzakonshme. Sa është 3%? Është më pak se inflacioni, dy herë më pak. Po çon si ka. E jashtëzakonshme është që jemi rritur. U rrit qiraja e tokës, u rrit kostoja e plugimit, frezimit, mbjelljes, prej naftës natyrisht. U rrit kostoja e farës, fidanëve, prej TVSH-s 10% që ne e votuam me qef. U rrit kostoja e vaditjes prej klimës dhe prej çmimit naftës. U rrit kostoja e plerimit si qef i kartelit dhe si mirëqenie, u rritën të gjitha pse mos të rrisim edhe ne. Po edhe si TVSH 10%, që prapë votuam me qef në fund vitit që shkoi. U rrit kostoja e plasmasit, e hekurit, e tubave të gomës që përdoren për vaditje, prej luftës. U rrit kostoja e ushqimit të baktive, sojës, bulgurit, misrit dhe jonxhës, për lopët kryesisht, për shkak se ne e kemi më të lehtë, më të lirë, interes, klientel, tregtin. Po çrëndsi ka, hëngrën dhe lopët një herë si në shpar, si në nazar, si në lift panamit bëhet. Nuk hëngrën. Dëgjoj, kjo është populiste, nuk është realiste. Lopët kundër elitës që i numëron, vaksinon, numëron prap, i matrikulon, i numëron prap, i subvencionon, 10 nga 10, 5 nga 5, ka qënë më herët, i numëron prap, është e pa drejtë. Ato janë shtuar. Numëri është rritur, ato gëzojnë që tani janë vetëm, pa shoqet, me të cilat ndanin vaktin për një jetë. Kanë hanë më shumë dhe shtrenjtë. Tani kanë edhe status. I respektojmë për status. Ato janë, i zvëncojnë në letra me qumë shpluhur e hire e vaj palme, taksa për cilat desh në bëri gjëmën me tregtarët në dhjetor të vitit që shkoi. Po që rëndësi ka, lopët janë shtuar, me frymë nga gëzimi, pas stres e pa ndërzim, natyrale apo artificial, që rëndësi ka, është e jashtë zakonshëm që janë rritur. Po çmimet, janë rritur pra, dhe nuk është normale, është e jashtë zakonshme. Tek bujku jo, por tek tregtari, tek qytetari, këtu apo në Europë, janë rritur. Tregtari po merë shumë, janë ato shifrat e eksporteve që shikoni me 20-25% më sipër. Madje, 2-3 herë më shumë se sa bujku, kur është në kosto, çmimi. 5 herë më shumë kur bujkun e shtri, apo ja shtrin nën kosto. Por që rëndësi ka, tregtari është shpirti kapitalizmit. Bujku është populli,
është populist. Pa çmim duhet a lërë mallin, pa faturë, çmimi bëhet me lekët, pas 6 muaj ose një viti, kur ti marë, pengt tek tregtari, me fiskalizim. Pa interesa ma, interes është veç paraja që duhet për të pluguar, mbjell, pleruar, blerfara e fidan, edhe ajo është rritur, dhe nuk është normale, është e jashtë zakonshme. Nisë me 39% interes e arinë dhe në 171% për 2 milion lek, ajë sa bujku paguan e paguan madje, edhe me pjesë prodhimi nga prodhimi i ti, por nuk e kupton. Kur se kur e mbyll kredi. I rritur ai, i rritur pa tjetër edhe kësti. Gati edhe për lojen, e madhe edhe ajo, grumbullon nga bujku lirë ose nën kosto, shit shtrejnët në Europë në tregjet sofistikuara, me çmimin që bujku nuk e di kur, prodho vetë si grumbulluës, matje shumë, shit prodhimin tënd me çmimin e Europës, bujku nuk ka për të kuptuar kur, e shtrin në fush, nën pem, nën kosto. Parat e ti si prodhues, parat e ti i merë prodhuesi. I merë grumbulluesi. Rritu si i tjilë, bëhu edhe me madhë, zjerohu deri tek toka e bujkut, me tokën e bujkut, që nuk ka parat në mbjellë. Kjo është bujësia që po vjen, bujësia si për marse, e përqëndruar tek 100-200 si për marse të mdhenj, e duke shpërndar rroga minimale punëtorës të këbuqit, dhe kjo nuk është normale, është e jashtë zakonshme. Bujku konsumator, jo prodhues, mu siç në një bot tjetër, me Metsheu, e quajti kolektivizim, si realist ai, apo varfrim si populist. Ditë më ditë, një vit më parë, presidenti Joe Biden, një tjetër populist nga ata të Sorosit, nxori një urdhër ekzekutiv. Mbarova, një urdhër ekzekutiv më 9 korrik 2021. Fermerët po shtrydhen. Nga fuqia e përqendruar e tregut në industrinë e inputeve bujësore, nga njëra anë, furnizuesit e farës, plerave kimike, ushqimit dhe pajisjeve dhe fuqisë të përqendruar të tregut në kanalet për shitjen e produkteve bujësore nga ana tjetër. Si rezultat, përfitimi i fermerëve nga vlera e produkteve të tyre bujësore ka rënë, ndërkohë që ruajtja e autonomisë dhe realizimit të ardhurave të qëndrueshme për fermerët, blegtorët dhe punëtorët e tjerë të bujësisë është betejë. Joe Biden është populist. Unë sapo u bëra realist.